Prokurorët japonez kanë ngritur zyrtarisht akuzën ndaj të dyshuarit për vrasjen e ish-kryeministrit Shinzo Abe, teksa ai mbante një fjalim në Nara të Japonisë në korrik të vitit 2022. Tetsuya Yamagami u arrestua më një herë pasi qelloi me armë Aben dhe më pas u dërgua në një qendër ndalimi ku për 6 muaj ju nënshtrua vlerësimit për shëndetin mendor, proces që përfundoi këtë të martë. Yamagami më pas u dërgua në paraburgim në Nara. Prokurorët thonë se rezultatet e vlerësimit të shëndetit mendor treguan se ai është i aftë që të përballet me gjykimin. Yamagami po ashtu akuzohet për shkelje të ligjit për kontrollin e armëve sipas gjykatës së qarkut të Naras. Policia ka deklaruar se tashmë ai ka pranuar se ka vrarë ish-kryeministrin Shinzo Abe, që ishte një prej figurave më me ndikim në këtë shtet, për shkak të lidhjeve të tij me grupe fetare që ai urrente. Në një deklaratë postuar në rrjetet sociale, Yamagami kishte thënë se ishte i natosur me Aben për shkak se nëna e tij kishte bërë donacione masive për Kishën e Unifikuar, që sipas të dyshuarit kishte rënuar familjen e tij. Hetimi për këtë rast ka zbuluar lidhjet e Partisë Demokratike Liberale të Shinzo Abes me Kishën, që nga koha kur gjyshi i tij, ish-kryeministri Nobusuke Kishi, kishte ndihmuar themelimin e Kishës në Japoni në vitet 60.